Frutura bashëm ne e paraqitëm aty, e ndimon dhe njere që jetë ashojmë, me bashkëshortin që është në agoni, ja shiko, kjo zonjë vdih, vra, ky është në agoni. Por ndërko, o bë disa erit në atentate, vritën njërës të pafajshëm. Dhe kjo ndosë rallë në botës dhe kriminellet, kanë kodet e tyre, përpiqe në zotë jarbën të mos vritën njërës. Edhe ku përplasen me një tjetin. Pse është krimi kaq barbar sa nuk ka problem të vrasë edhe të pafajshëm? Nuk bëjnë asnjë përpjekje për të evituar viktimat e pafajshme. Ja të shikojmë për shembull, kemi disa prej tyre që mund t'i paraqitim. Përveç kësaj fotografie, ne kemi edhe një tjetër gjë që ja. Shiko sa interesant është. Gjithë këta janë njerëz të pafajshëm. Më kupton? Tani, në tipologjinë e këtyre lloj. Këtë gjithë njerëz të pafajshëm. Ka që janë sigurisht me gjerë kjo. Mos e keni vendosur gabim apo jo? Mund të kenë edhe të tjerë. Ja, mungon Musain Zeneli, djali i jetimit i cili që ishte u vra në Shkodër, në Velipoj. Është një ndër viktimat që më ka të rëndë, dhe më tonë ajo në gjarë më ka lënë një, nuk e di, një tronditet të jarë zakonshme. Nëna e tij që punonte në spital dhe që lau rrobat e gjakosura të dëbirit dhe nuk e dinte që i biri ishte vrarë. Pra, viktima kolaterale të atentate. Shiko, ka marrë pesë të fundit të këta janë viktimat në kohë, në ngjarje, pra, zonja në harkun kohor të 15 muajve se zonja ka më shumë, dy të tjerët janë vrarë në Tepelen, djali është i përpara 2 muajve në Elbasan nga shpërthimi i Tritolit, pra ka marrë në si pas ngjarjeve duke i renditur nga koha, ka marrë viktimat e fundit, sepse a i që përmëndi Klodi është më përpara, duhet jetë 6 muaj përpara vrasjes e Mimoza Paes. Pra, këta janë të vitit fundit që kemi marrë ne, a? Po, të fundit, të rasteve të fundit. Më lejo të ndaj këtë historinë e fundit ndryshe nga viktimat e tjera për një arsye. Tek viktimat e tjera ka patur vrasësit, nuk kanë qenë profesionistë dhe kanë hapur zjarë në mënyrë të pa kontroluar, pa ditur se këqëllojnë. Tek viktima e fundit, kemi në fillim u mendua që ishte qëlluar me armë, por nuk ishte qëlluar. Pra kemi një, sepse po të shkosh... E shtypi mjeti. Pa. E goditi mjeti. Po të shkosh skemen, goditja e parë, se nuk mund t'i afroheshin dot makinës ku ndodheshin viktimat shumë afër. Sepse dhe ata ishin të armatosur dhe do kuptonin. Skema ka ndodhur e tillë, ata fillimisht kanë qëlluar mi makinën për të humbur drejtimin makina, kanë qëlluar nga një largësi e madhe. Duket që kanë qënë ekspert dhe në momentin që makina është goditur dhe ka humbur drejtimin, aty pastaj ata duke qënë se makina është përplasur me murin, ka shtyër dhe motocikletën e cila është përplasur, aty ka filluar barbaria në fund fare për të qëlluar me Kalashnikov. Por në këtë rast, autorët kanë qënë ekspert krimi dhe ekspert vrasish. Nuk kanë goditur kërkënd edhe pse ka të tjerë, në atje nuk kanë goditur asnjë përveç shënjestrës që kishin. Fizika e aksidenteve masëndaj, do shkoj i ka dalë makina nga kontroli dhe ka goditur aji për t'i ikur plumbave, ka goditur qa ka gjetur për para. Ka gjetur motocikletën, goditi motocikletën në fatkisë. Para se të bëjnë pyrjet fundit a i dërmadajt, Klodi, kishin e një përshtuar ti? Edhe për këti që thamë dhe për konkluzion të këti problemi e, se për fatë keqë më lidhemi gjithmonë në për njarjet kësaj natyre. Jo, unë mendoj që ne media kemi një rol shumë të rëndësishëm për t'i bërë presion pozitiv shteti dhe institucioneve që t'jetë prezente në Shkodër, por edhe në zonat tjera problematike, sepse nëse kjo njarje nuk zbardhet, do të ndezë një seri, ose më sakt një urritje shumë të madhe mes grupimeve, se mund t'jetë dhe një pale tret që i ka futur në shërë, se këto duhet a zbardhë drejtësia, por nëse kjo nuk zbardhet, mund t'jetë një kryeqëndër për fatë keqe për gjakshme. Ka shenje që duhet të gjendën në vrasit në këtë rast? Dëgjo, Yli. Se të mërën të paguar. Ja, ta them unë. Mund jetë në vrasit të paguar. Unë mendoj këtë gjë, nuk ka asnjë krim perfekt, dhe nëse shteti ka vullnet, unë jam e përindur që e zbardhë. Nëse është e vërtet, se ato janë përgjimet metamorfozës, tani nuk, po nëse është e vërtet, një ndër eksponendet më të lartë botës e krimit në Shqipëri, i shkruan mesaj, vrite nga kamza e tej, se pas kamzës nuk kam është tep. Pra dhe këta njërës, e dipse është Tirana imune,
sepse kanë frikë ata të godasin. Po, të godasin këtu. Po, sepse duke qenë se Tirana mund të mbyllet, ka shumë shërbime policore dhe ka shumë kamera, mund të identifikohesh, nuk shkon dot askund, kanë një numër shumë të ulët të krimeve me vrasje, pavarësisht se ka patur. Dhe kur thot numri 1 i krimit që vrit nga kamza e tej se nuk ka shtet, ça mendon ata e din vet që nuk ka shtet nga kamza e tij. Ata monitorojnë gjendjen e policisë. Ata e monitorojnë gjendjen kur thot Hajde Armata e, si një ekspert i njohur, sa vite ju shërbyet në polici? Rreth 15 vite. 15 vite dhe ndetyra shumë të rëndësishme. Çfarë duhet bëjnë autoritetet sipas jush në këtë situatë që kanë shkodër? Si mund të ndryhet me të? Jo, jo vetëm për këtë problem. Në përgjithësi, do thosha unë, autoritetet kanë... Duhet thatë një farmire, po të doj politika, thatë... Kanë një gjë... Jo, përveç asaj, kanë edhe një gjë në dorë, që mund të bëj, mendoj unë një drejtues lokal. Je një... Fillimisht, je do të rrisi besimin tek qytetarët dhe të njerëzit. Do të jetë, mendoj unë, të në teorike, po realisht, po realizove, mendoj që japin rezultat. Do të jetë transparent me publikun që ne faktikisht e vuajmë shumë. Që ose do morim rasin e Shkodrës, unë para se të vit tek ju lexova edhe deklaratën e policisë, një deklaratë tip, deklaratë e vakt, deklaratë për thonë që i bore një deklaratë. Dhe që ndodhë? E gjithë ciklin dhe informimin e publikun e mbyllë policia ma të lojë deklaratë. Dhe nuk vazhdojnë të nesmen që realisht japë ato detaja që nuk prishin hetimin, sepse aja din ku nuk prish hetimin, dhe thotë, po të marrë vetëm një shemull, thotë nëse janë gjetur armë, po nuk na thuhet ne si publik dhe as gazetarëve dhe as kërkuj që kanë shku për ekspertizë, këto armë kanë qëllu, s'kanë qëllu, janë gjetë gjojët të armëve, po theme të pistoletave që mund t'jë përdojnë vendin gjarjes, a ka gjurëm gjisht, a shpra janë disa detaje që ne të publiku, qasë me si realisht, po bëjmë një punë të mirë fillt, hetimore për të zbulur në gjarjen. Një thjesht dalim sa për të dalë, dhe pastaj në alen dhe ne, ndoshta mund të mos jemi 100% sakt, po në alen mundësin që të komentojmë bi atë. Pra nuk është që është, kjo është një nga armët që kanë dorë, po themë policia lokale. Dhe pastaj, informacioni dhe besueshmëria është për mua çelësi kryesor. Për para se ne ta mbyllim të pjesë, sigurisht që do të vijojmë me të gjitha, fatkeqësisht njare të tilla të ne janë bërë njare dite, krimi i bashketon me, nuk është ma i nëndeshëm sistemi vazhdimisht në studion tonë, unë kam një pyetje jashtë e ikni këtë, ju lutë më ndihmoni për të ajgjur shtërisën, bëtë mirë shumë, e mbani dhe i se të mbyllim të pjesë pas të rishë, kam një pyetje për Lalën, diska bisedoj me mua në yrit, kemi sonë një gjithje sështë e lidur me këtë, kemi në interes për mbetjet e kurumit dhe për anije në kërri aty në mes të dalgëve,